Paralajmërimet për diskutimin e problemeve të shqiptarëve të Luginës së Brashevës në Kuvendin Republikan të Kosovës janë mirëpritur nga përfaqësuesit institucional dhe politik të shqiptarëve të kësaj zone. Kërkesa e shqiptarëve të Luginës për angazhim të institucioneve shtetërore që në mënyrë të drejtpërdrejtë të interesohen për këtë pjesë të kombit, vlerësohet si e drejtë legjitime e Kosovës, sidomos në kohën kur po negocion me Serbinë për nivelin dhe konceptin që do ta gëzojnë serbët e Kosovës. Po shpresoj që kjo rezolutë që kanë paraqitur kuvendarët e Kosovës do të realizohet, sepse spaku Lugina Preshevës do ta meritojë një përkrahje edhe morale, sidomos nga kuvendarët e parlamentit të Kosovës. Jemi për këtë rezolut, përshëndesim këtë rezolut dhe shpresoj se do ta aprovon edhe rezoluta tjera në favor të shqiptarëve të Luginës Preshevës. Është e urdhës, është momenti kohës, është mënyra më mirë e mosme tani që të zgjidhet problemi shqiptarëve. Është viti i shqiptarëve, besoj se është moment historik që të kyçen edhe Tirana, të jetë një mbështetje fort ndërtim të Kosovës, që të mirët në nësjetë të Luginë e Preshevës dhe të zgjidhet problemi politik i shqiptarëve. Në përgjithësi, Partia për Veprim Demokratik e përkrah këtë iniciativë dhe mendojmë se ajo nuk duhet të mbetet vetëm si një iniciativë dhe nuk duhet të përfundoj me një debat parlamentar, por me angazhim konkret të qeverisë Kosovës, të institucioneve të Kosovës për mbrojtjen dhe avancimin e të drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Përfaqësuesit e shqiptarëve të Luginës inkurajojnë të gjitha forcat politike që veprojnë në Parlamentin e Republikës së Kosovës që të aprovojnë rezolutën për Luginën dhe të themelojnë mekanizmat për realizimin e saj.